ma të ndërruar të rishikues, nisim edicionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak, Lodian Riepa, zëvendës ministri i shëndetësisë, do të jetë i ftuari i mbrëmjes në intervistën e mbrëmjes përballë gazetarës Klara Drevishi. Dy kampet politike tregojnë forcën, kryeministri i vendit Edi Rama paralajmëron se me shumicë të cilësuar në parlament dhe me 1 milion vota do të nisë reformën e drejtësisë për të ndëshkuar mëkatarët e veshur me kostumin politik dhe petkun e gjyqësorit. Ndërkohë, lideri i demokratëve Lulzim Basha deklaroi se populli do ta çojë Ramën në shtëpi. Nga selit respektive politike, lideri i socialistëve Edi Rama dhe ai i demokratëve Lulzim Basha përforcuan qëndrimet se janë në betejë, kryeministri për të vënë drejtësi dhe opozita për ta kthyer Ramën në shtëpi. Shqipëri nuk ka vetëm faje, por ka dhe fajtor. Nuk ka vetëm akuza mes politikanësh, por dhe politikanë të akuzuar nga prokuroria. Kjo është dhe sfida më e madhe e dekadës me statusit dhe antarësimit. Po kjo është dhe sfida e madhe që shqiptarët na kanë kërkuar ta fitojmë, duke na dhënë me 1 milion vota paktën 84 karton jeshil për të bërë reformën e madhe drejtësisë dhe për të mos e kursyer fuqinë e popullit sovran përballë korruptuarisht veshur me petkun e njeriu të sistemit drejtësisë. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një komunikim me deputetët pak minuta pas deklaratës së kryeministrit Rama për nisjen e reformës në drejtësi, deklaroi se për fatin e kryeministrit do të vendos populli. Qytetarët e bashkuar janë më të fortë se të gjithë narkotrafikantët. Thirrja jon është tani, është ora për të vepruar. Të dalim të premten në protestën e thirrur nga opozita në Tiranë. Të bëhemi me praninë tonë pjesë një bashkimi të madh dhe të fuqishëm që do ta detyrojë kartelin e drogës të marr Arratin dhe Edi Ramën të shkojë në shtëpi. Kjo lëvizje demokratike mbar popullore ka për çdo shqiptar një kuptim. Mbledhje në shesh, praninë në shesh. Prania është bashkim, është kundërshtim, është forcë, është fitore. Opozita ka paralajmëruar një protestë popullore të premten para selisë së qeverisë në Tiranë për të kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama pas akuzave për trafikun ajror të drogës. Ndërkohë, Inspektorati i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive do të hap dosjen e pasurisë së gjyqtarëve. ILDKP kërkoi ndihmën e shish dhe të policisë, ndërsa Kuvendi nisi kontrollin parlamentar për shërbimet sekrete. Shërbimet sekrete kontrollohen nga parlamenti, deputetet e majorancës në Komisionin e Sigurisë Piro Lutaj, Pierin Dreu dhe Xhemal Xhefalia trokitën në zyrën e Vishu Ajazit, kryetarit të shërbimit informativ shtetëror, duke zyrtarizuar kontrollin parlamentar mbi shërbimet inteligjente të kundërshtuara nga opozita. Ndërkohë, Inspektorati i Lartë për Deklarim dhe Kontrollin e Pasurive njoftoi në faqen zyrtare nisjen e hetimit të pasurive të trupës gjyqësore. Në deklaratën e ILDKP-s thuhet se janë shtuar denoncimet ndaj gjyqtarëve ku hidhen dyshime të forta për fshehje të pasurisë në shifra maramendëse. Inspektorati i Lartë për Deklarimin dhe Kontrollin e Pasurive penalizoi me gjob 50.000 deri në 100.000 lek 17 zyrtarë për mos deklarim të pasurisë para marrjes së detyrës. Zyrtarët e gjobitur janë pjesë e administratës së presidentit, kabineteve ministrore, Bashkisë së Tiranës dhe disa zyrtarë vendor. E ndërsa kanë nisur polemikat për reformën në drejtësi, në seancën gjyqësore për kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Shpëtim Gjika, kamera e Ora News kapi mat komunikimin në Viber të Anila Cukani, dëshmitare në proces drejtoresh juridike në Bashkinë e Vlorës. Ajo i shkruan shefit, prokurorët okej, por ty s'po të heq do të qafe. Vjojmë të me të tjera materiale, lëkundet të forta sismike u ndjen sot në të gjithë Shqipërinë orën 2:59 minuta. Tërmeti me magnitud 5.2 Richter u lokalizuar në Lushnje, por edhe Tirana, Durrësi, Elbasani dhe shumë rajone në vend u zgjuan në ankth nga lëkundit e ndjera dhe banorët e tyre dolën në rrugë. Në Lushnje dhe Cëriku raportuan plasaritje të mureve në disa banesa. Ndërkohë, sismologët ende nuk kanë asnjë shpresë teknologjike për të lajmëruar në kohë katastrofat natyrore. Regjistrohen lëkundje të forta tërmeti në disa qytete të Shqipërisë, por pa shkaktuar viktima në njerëz. Një tërmet i fortë me magnitud 5.2 Richter ose 7 ball, është shënuar mëngjesin e së hënës në orën 02:59 minuta. Për Channel One, sismologu Ervin Kasaj shpreh se epiqendra e tërmetit ka qenë në afërsi të qytetit të Cërrikut,
nga ku raportohet të ketë edhe dëme materiale. Për sismologët, paralajmërimi i tërmeteve është i pamundur, pasi me gjithë studimet e kryera ende nuk është gjetur një mënyrë për t'i parashikuar. Ne kemi arritur në pikën që ne e lokalizojmë sinqarjen, e raportojmë, japim thellësin, japim koordinatat që janë kryesore dhe japim orën e saktë. Me këto të dhëna, ne marrim dhe informacion që ku ka aktivitet sismik. Tërmeti që undje pothuajse në të gjithë vendin pas goditjes së parë ka patur edhe 7 goditje të tjera, ku më e larta në 4 e shkallës Richter me thellësi goditje nga 2 deri në 14 km. Nga të dhënat ka rezultuar se ka patur disa dëmtime në banesa dhe ndërprerjet e energjisë elektrike. Lëkundjet e tërmetit kanë shkaktuar panik në Lushnjë. Shumë banorë kanë dalë jashtë për disa orë, ndërsa në disa banesa ka patur çarje të mureve. Në këto kushte, banorët e Lushnjës janë detyruar të qëndrojnë jashtë banesave, ndërkohë që ka patur edhe ndërprerjet e energjisë elektrike. Edhe kryetari i bashkisë së Cërikut, Servet Duzha, informoi se lëkundjet e tërmetit kanë shkaktuar panik dhe një pjesë e banorëve kanë kaluar natën jashtë. Sipas tij, lëkundjet kanë qenë të fuqishme. Pavarësisht janë 50 apartamente që janë bërë krejtësisht pabanueshëm. Jemi shumë të tremur, shumë të frikësuar, kemi dalë qenë tre dhe nuk kemi hyrë akoma brenda dhe fëmijët janë shumë të tremur, kemi frikë tym. Muret gjitha janë çarë, suvat ka rënë tokë, i dëmet janë në radhë parë ne jemi një herë vetë shumë të frikësuar, pastaj dëme materiale janë pa mas, mund t'i shikoni. Dhe një herë të bie një tërmet tjetër, pallati jon shemet bien tokë. Një zgjim ndryshe nga tërmeti ka patur edhe për deputetët. Gazetarët e Channel One në kryesinë e kuvendit kanë mundur të pyesin dhe disa prej personazheve të politikës dhe qytetarët për mënyrën se si e kanë përjetuar këtë fenomen. Ndjekin materialin në vijim. Tërmeti i trembi i të gjithë, përveç politikanëve. Ndoshta sepse ndihen të matur me të, apo se shpesh janë ata që me historitë e tyre në politikë shkaktojnë tërmete. Po, pa tjetër që ndihen. Jo, fare. Ndje tërmetin në brëm? Tërmetin në brëm? Pa e kam ndjerë, sigurisht. Dolët nga shtëpia? Jo, nuk kam ndarë nga shtëpia. Qështja tërmetisht, për është një qështje serioze, e cila... Dolët nga shtëpia në brëm? Lëkundet ishin të porta? Ishin, për më thonë. Menduam të rinim aty, sepse nuk menduam që ishte momenti për të dalë me fjalë. Tentuam të dilim, por nuk dolëm nga shtëpia. Edhe ajo është një çështje serioze, po të kemi parasysh ndërtimet që mund të jenë bërë, shumë kaçe. Po edhe para më nuk pati këtë herë, sepse ka ndodhur edhe herë të tjera. Në përgjithësi, të paktën në dijenitë e mia shkencore, domethënë është shumë vështirë të parashikohen tërmetet, pavarësisht se kanë filluar të thonë që mund të parashikohen. Dhe por unë shikoj më tepër në aspektin social. Duhet parë, domethënë nuk duhet krijuar një panik, por duhet parë me kujdes të gjitha ndërtimet që janë bërë ose që janë bërë në të ardhmen, sepse në atë orë të natës, në qofse do ishte me të vërtet një katastrofë, do të kishte me një impakt që zorse do dilte Shqipëria nga ajo gjendje. Ndjet tërmetin në brëm? Jo, them drejtën. Jo? Jo. Ne ishim të fortë. Çfarë se ndjet? Gjum. Duket kam qenë shumë i lodhur. Kam pas një weekend aktiv. E ndjet tërmetin sot drejt? Po, e ndjem tërmetin në drejt natës. Lëvizët, dolët nga shtëpia? Jo, në ndjem, s'kem ku dalim. Aja po që njësë për të rëndë do bjerë. Në qëpar kati banoni? Në katë katër. Nuk patët mundësi të dilni? Po pëse të dalim? Ja u këpët shkala e re. A rritët të shpinit për pas? Po, vetëm. Nuk është u, u friksuat shumë letimi? Po, frike madhe jo, po u friksuan pak. Tre pa një minutë. E ndit? E ndit. Juve banoni këtu? Po. Në qëpar kati banoni? Katët. Lëkunde, qene qik, kërvati ikhte. Ishte. Ke pësuar dëme, pati lëvizje? Jo, asë një loj dëme. Nuk pati lëvizje? Asë një loj dëme nuk pëshme, ja. E ndjetë tërmetin brëm? Ndjem shumë i fort ishte. A rritë të flinit për pas? Ja, nuk flejtë më. Tentuat të dilnit, të iknit nga shpia? Po së kemi ku dalim se jemi dy plejsh. Dhe në ku një aty edhe të binde një gjonë aty të rrishë. Qëpër kati jetoni? Kati 8. Pati lëkundje të fe... Shumë. Më thamë, pricim, prikur për shemë të shumë. Do një dëmë të shpi të shkëpër? Jo, këshu jo, s'patëm këshu dëmë. Ndërkohë, Ballkani lundron në ujë dhe në terrenet e prekura nga përmbytjet në Serbi dhe Bosnjë vazhdojnë thirrjet për operacione humanitare në ndihmë të banorëve të evakuar. Shqipëria është bashkuar në misionin humanitar.
Serbia dhe Bosnia kanë bërë thirrje për ndihmë nga autoritetet ndërkombëtare për shkak të përmbytjeve që kanë dëmtuar vendet e tyre si pasojë shireve të rrëmbyeshëm që kanë shoqëruar Ballkanin gjatë këtij muaji. Këto përmbytje regjistrohen si më të mëdha nga këto vende në të paktën 120 vitet e fundit. Ujërat kanë filluar të tërhiqen, por zyrtarisht rreziku vazhdon të mbetet i pranishëm. Zyrtarët thonë se një shqetësim i madh janë rrëshitjet e tokës dhe veçanërisht në zonat të cilat ka ende mina të pashpërthyera që nga koha e luftës në Bosnjë. Prodhuesi kryesor i Serbisë me energji vazhdon të jetë i rrezikuar nga ujërat. Dhjetra mijë njerëz janë larguar nga shtëpitë e tyre. Ministri i Bosnjës për refugjatët e ka cilësuar situatën katastrofike. Të paktën 35 persona kanë vdekur deri më sot në këto përmbytje. Një operacion i gjerë ndërkombëtar ku merr pjesë Shqipëria është duke u zhvilluar në këto momente. Në këto operacion janë të përfshirë trupa dhe helikopter nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, Rusia e tjerë. Operacioni është përqendruar në largimin e banorëve nga zonat e izoluara, ndërkohë që kryeministri i Serbisë ka deklaruar se ka nevojë për më shumë ndihmë veçanërisht në ushqime, veshmbathje dhe ujë. Zyrtarët bëjnë me dije se uji ka shkaktuar më shumë se 2000 rrëshitje toke në kodrat e Bosnjës. Trupat e shpëtimit janë duke u bërthirë njerëzve të qëndrojnë në çatit ose ballkonet e shtëpive dhe të identifikohen me dritë në mënyrë që të mund të shikohen dhe të mundësohet largimi i tyre. Prilindja e Bosnjës është pjesa e prekur më së shumti me shtëpi, rrugë dhe linja kurudhore të përmbytura, ndërkohë që më shumë se 1 milion njerëz jetojnë në zonat e dëmtuara më së shumti nga përmbytja. Politikat ekonomike, por edhe burokracitë që pengojnë biznesin do të kalojnë më parë në sitën e Këshillit Kombëtar të Ekonomisë. Me gjithë përplasjet dhe brenda vetë majorancës për fuqinë vendimarrëse, Këshilli kaloi provën në komisionet parlamentare me votat e shumicës, ndërkohë që bojkoti opozitës bllokoi punën e komisionit për ekonominë. Një nga gjërat e mëdha nga cilat ka vuajtur edhe qeverisja e mëparshme ka qenë nga humbja e kontaktit, humbja e matjes pulsit biznesit. Miratohet krijimi i Këshillit Ekonomik Kombëtar. Vetëm me votat e majorancës, Komisioni i Veprimtarisë Prodhuese miratoi krijimin e Këshillit Ekonomik Kombëtar, ku të pranishëm përfaqësues nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik theksuan se krijimi i këtij këshilli do të përmirësoj klimën e biznesit në zhvillimin ekonomik dhe do të përmirësoj gjithashtu marrëdhënien shtet-privat. Po ashtu, relatori i çështjes, deputeti socialist Ervin Koçi, bëri me dije pikat ku mbështetet krijimi i kësaj strukture. Këshilli do drejtohet nga kryeministri dhe ndryshe nga Këshilli Konsultativ Kombëtar, ky këshill tani nuk do të ketë me financime nga buxheti i shtetit, por të mbështetet me donacione, sponsorizime, burime të tjera të rishme. Edhe pse opozita nuk ishte e pranishme në këtë mbledhje, nuk munguan diskutimet dhe replikat brenda vetë majorancës. Deputetët e kësaj të fundit ngritën dyshime në mirë funksionimin e kësaj organizme, në pikën e financimit të saj, që sipas projekt ligjit do të mundësohet nga donacionet, ndryshe nga Këshilli Konsultativ që financohej nga buxheti i shtetit. Më duket një organizëm, domethënë që në një mënyrë ose të shtrohet që veprojnë pa pagesë. Çfarë garancie ka që ju do të gjeni donacione? Apo që ju do të gjeni donacione në vazhdimsi, për të siguruar vazhdimsinë e punës së ti të këti organizmi, po themi, që sot po diskutojmë në këtë projekt ligj, po nuk u gjetën të donacione, çfarë do bëhet? Më transparente, duke qenë mbledhjet me ngjyrë të mbyllura, nëse flasim për donator, dhe të fjala donator do thotë varet nga interesi i ti, sa do ndihmoj dhe do mbështesi që mund të jetë ndryshme një donator nga tjetër, se një donatori nuk mund të themi se ti do japësh kaq ose do japësh kaq. Mungesa e opozitës në komisionet parlamentare është kthyer në shqetësim për përfaqësuesit e shumicës në pushtet. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Rion Braçe ka kërkuar shtyrjen e mbledhjes së parashikuar për shkak të mungesës së kuorumit të nevojshëm për mbajtjen e saj. Komisioni nuk bën dot kuorumin sot për të filluar mbledhjen, kështu që mbledhja sot më shtyhet për nesër në orën 9 të mëngjesit. Mungesa e opozitës në komisione e ka zënafillën disa ditë më parë, kur majoranca i refuzoi kërkesën për ngritjen e një komisioni të ri hetimor për hetimin e trafikut të drogës dhe ngjarjes në Divjak. Publikohet në Tiranë studimi për fëmijët e rrugës. Mbi 2500 të mitur shfrytëzohen në rrugë, një pjesë e tyre punojnë edhe me sezone të parcelave të lëndëve narkotike. Institucionet shtetërore nuk do të lejojnë më shfrytëzimin e fëmijëve të rrugës nga prindërit. Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Erjon Velie në prezantimin e raportit mbi situatën aktuale të fëmijëve të rrugës deklaroi se fëmijët do të merren nga rruga përmes një qasjeje sociale dhe jo ekskluzivisht policore. Lypja dhe më gjërë gjendja e fëmijëve në situatë rruge është në fakt një tregus impakti të rëndë që tranzicioni i sërgjatë, zhvendosjet ekonomike dhe sociale kanë patur mbi një ndër institucionet më themelore të shoqërisë tonë, që është familja.
kur prindrit nuk i mbrojnë fëmijët e tyre dhe nuk janë në gjendje që të përmbushin nevojat e tyre bazë, shteti ka përgjegjësi për të ndërhyrë. Gjetjet e këtij studimi na japin një mundësi që për herë të parë të përballemi me dhëna objektive të një fenomeni kompleks, i mbështetur mbi shfrytëzimin, abuzimin, detyrimin për lypje që i bëhet fëmijëve që kur lindin e derisa bëhen vetë prindër. Studimi UNICEF për fëmijët e rrugës ngre alarmin për shfrytëzimin e fëmijëve edhe në parcelat e lëndëve narkotike në Lazarat, ndërkohë që sipas raportit, mbi 2500 fëmijë ende në rrugët e Shqipërisë në rrezik abuzimi. E ftuar në emisionin One Morning në Channel One, zëvendës ministri Arsimit Nora Male ka prezantuar disa nga rrisit që kanë shoqëruar këtë vit maturën shtetërore. Sipas saj, ndryshe nga vitet e tjera, janë ndryshuar administratorët dhe mjedisin, ndërkohë që është rritur siguria e tezave të provimit. Me fillimin e maturës shtetërore, zëvendës ministri Arsimit Nora Male e ftuar në emisionin One Morning në Channel One bëri media rrisit me të cilat përballen maturantët këtë vit. Male ka theksuar konsultimet me detyrim përcaktues për lëndët përkatëse me detyrim dhe me zgjedhje, duke filluar nga data 28 maj. Këto dy javë janë javët ku maturantët e kanë me detyrim përcaktues të bëjnë orë konsultimi. Konsultimi pa para, për të realizuar ato që quhen dijet në lëndët në dy provimet e mbaja, që është letërsia dhe matematika. Veç këtyre, Male ka pohuar se këtë vit ndryshe nga vitet e tjera për çdo provim, do të ndryshohen administratorët si dhe mjediset ku do të mbahet provimi, por për këtë, maturantët do të vijnë në dijeni dy ditë para datës së mbajtjes së provimit. Natyrisht, në provimin e dytë do ketë ndryshim të administratorëve, nuk do jenë ata që kanë qenë, do të ketë edhe ndryshime të mjediseve, nuk do jenë të gjitha mjediset, do të shikohen ras pas rasti, zarfit që lidhet me testin, që do dalin nga KP-ja, cila për të parë si vit ka qenë me pul të kuqe, që do të thotë masa e sigurisë shumë. Zëvendës ministri ndërsa ka theksuar se këtë vit mundësia për të kopjuar shtuajse zero dhe kjo fal masave të larta të sigurisë, ka kërkuar partneritetin e prindërve dhe mësuesve që këta nxënës të jenë të denjë për nga institucioni nga ta dalin. Dhe tani do të ndjekim një blok me informacione shkurt nga Kronika. Krimi në familje rishfaqet sërish këtë herë në Dukas të Patosit, ku një 51 vjeçar ka qelluar për vdekje bashkëshorten e tij dhe më pas është vetë vrarë. Ngjallja u regjistrua në banesën e çiftit dhe sipas policisë bëhet me dije se shtetasi Jashar Yzeiraj ka qelluar me çiftin bashkëshorten e tij, Arsino Yzeiraj, dhe më pas ka vrarë veten, po me të njëjtën armë. Ende nuk dihen shkaqjet e kësaj ngjarje, ndërkohë që policia po punon për zbardhjen e plotë të krimit. Policia e Greqisë ka bërë të mundur arrestimin e 4 shqiptarëve të akuzuar për vrasjen e një çifti grek. Bëhet fjalë për një ngjarje të ndodhur në 13 shtator të vitit 2013, ku mbeti i vrarë çifti i moshës 60 dhe 63 vjeç. Sipas policisë, të arrestuarit janë shtetasit Luciano Gërduçi, Recep Selimaj 35 vjeç nga Vlora, Emiliano Selimaj 33 vjeç dhe Ermira Mustafa 25 vjeç. Një nga të arrestuarit, Luciano Gërduçi, kërkohet nga Interpol Tirana për arratisje nga burgu ku vuante dënimi për trafikim të lëndëve narkotike. Shisë ilaçet e spitalit në farmacitë e qytetit arrestohet nga policia. Ngjarja ka ndodhur në qytetin e Kavajës ku fizioterapisti Ylli Sinani ushtronte detyrën në një spital të Kavajës, ndërsa ilaçet e spitalit i shiste në farmaci të ndryshme. Sinani u arrestua në flagrancë në tentativë për të shitur medikamente, ndërkohë policia ka bërë të mundur shoqërimin e tij për në komisariat. Vetëm në dy aksione të policisë italiane dhe asaj greke janë kapur edhe rreth 1.7 ton drogë kanabis sativa. Në Greqi janë vënë pranga dy shtetas grek që me drogën e siguruar nga Shqipëria thuhet se synonin tregu ngjërman të narkotikëve. Policia greke dhe italiane vazhdon bllokimin e sasive të lëndëve narkotike nga Shqipëria. Të fundit janë kapur edhe rreth 1.7 ton drogë në dy aksione të shteteve fqinje. Policia greke ka bërë të mundur sekuestrimin e një sasie prej 691 kg kanabis sativa, e cila vinte nga Shqipëria, ndërsa ka vënë pranga dy shtetas grek transportues të saj. Droga u gjetë fshehur në çatinë e një kamioni frigorifer, ndërsa mësohet se destinacioni i saj ishte Gjermania. Policia arrestoi dy transportuesit, të cilët janë dy shtetas grek të moshës 41 dhe 54 vjeç, identiteti i të cilëve nuk bëhet i ditur, të cilëve ju sekuestruan dhe 2999 euro dhe 5 telefona celular në cilësinë e provës materiale. Kjo është sasia më e madhe lëndës narkotike kapur ndonjëherë në Selanik. Krahasaj është zbardhur dhe operacioni antidrog në Itali,
ku u bllokuan rreth 1 ton lëndë narkotike. Karabinierët italian kanë bërë të mundur sekuestrimin e rreth 900 kg marijuanë të tjera në Fiumicino. Ndërkohë është bërë mundur dhe arrestimi dy shtetësve italian, përkatësisht IA 35 vjeç dhe CM 37 vjeç, të cilët kishin fshehur drogën në garazh. Sipas informacioneve, mësohet se droga është transportuar nga Shqipëria përmes detit, pasi është gjetur prezencë rërës lagur. Mësohet se vlera e drogës arrinte në shifrat e 1 milion eurove. Aktiviteti kryhej në një zonë të qetë të Fiumicinos, në një kompleks të madh ndërtesash, me qindra garazheve nën toksore, ku kontrolluan nga policia rreth 80 të tillë. Sipas policisë, kjo ishte një zgjedhje tipike e studiuar nga vetë trafikantët për të realizuar ngarkim shkarkimet. Sasia e madhe e drogës së kapur sipas policisë italiane mendohet të jetë veprimtaria e një organizate kriminale në nivel ndërkombëtar, për të cilën hetimet po vijojnë. Bashkia e Lezhës është përqendruar në një aksion për lirimin e hapësirave publike. Shirimi trotuareve shihet si një zgjidhje kur pritet që fluksi i vizitorëve të vijë gjithnjë e më tepër në rritje. Policia bashkiake në qytetin e Lezhës ka nisur aksion për lirimin e hapësirave publike. Ky aksion është shoqëruar me konfiskim malli, heqjen e tabelave reklamuese dhe lirimi të gjithë trotuarëve në rrugët kryesore të qytetit. Nuk kanë qenë të pakta subjektet që janë prekur nga ky aksion i policisë bashkiake, që në fakt vjen pas reagimit të qytetarëve për zënien e hapësirave publike. Bulevardi Gjergj Fishta ka qenë epiqendra kryesore, ndërkohë që uniformat blu gjatë këtij aksioni nuk shmangën asnjë subjekt që pavarësisht se nuk bën pagesën e hapësirës publike, i zapton ato. Burime nga bashkia e Lezhës kanë bërë të ditur se aksioni nuk është i rastishëm, as ditor, por do të vijojë në mënyrë koherente pa asnjë tolerancë. Për shkak të hapësirave të vogla publike, çlirimi i trotuarëve shihet si një zgjidhje ku pritet që fluksi vizitorëve të vijë gjithnjë në rritje dhe domosdoshmërisht është e nevojshme të krijohen atyre lehtësitë për të kaluar sa më mirë në këtë qytet gjatë qëndrimit të tyre. Pas rrugëve kryesore, policia bashkiake pritet që të veprojë edhe në brendësitë e lagjeve, por efikasiteti i tyre shihet me skepticizëm. E gjithë kjo për shkak se numri efektive të policisë bashkiake është shumë i ulët për të përballuar këtë problematikë të madhe që ka qyteti i Lezhës. Njemi tani me një lajm nga bota, kreu i Kremlinit Vladimir Putin urdhëron të rreqin e trupave nga Ukraina. Ky veprim që përkthehet me largimin e 40.000 trupave nga kufiri mes dy vendeve mund të çojë në tensionimin e situatës. Presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar tërheqjen e trupave nga kufiri me Ukrainën. Deklarata e zyrtare e Kremlinit bën me dije se njësitë e Rostovit, e Belgorit dhe Bryansk duhet të kthehen në bazat e tyre të prerëshme. Rusia ka bërë dhe një deklaratë ngjashme në të kaluarën, por nuk ka patur ndryshime. Largimi rreth 40.000 trupave në kufi me Ukrainën mund të lehtësonte në përshkallëzimin e krizës. Në një kohë që Kievi vazhdonte luftimet për largimin e separatistëve nga ndërtesa qeveritare, Republika Popullore Donetskut shpalli pavarësinë e saj dhe kërkoi Moskës që të njohë bashkimin me Rusinë. Edhe në qytetin Luhansk, përvajsuesit prorus flisin për një rezultat 94% në favor të ndarjes nga Ukraina. Referendumi që çoi në tensionim dhe më tej të situatës u mbajt me gjithë thirrjeve të presidentit rus Vladimir Putin për ta shtyrë në mënyrë që të krijoheshin kushtet e nevojshme për dialog. Nga ana tjetër, Ukraina e quajti votimin një farsë kriminale të organizuar nga Rusia, kurse BE dhe SBA e quajtën të paligjshëm. Krahasaj, Rusia gjatë kësaj kohe ka rritur depresionin ekonomik mbi Kievin. Presidenti Gazprom në një konferencë për shtyp kërcënoi se nëse Kievi nuk paguante faturat e gazit deri në 2 qershor, atëherë do të ndërpritej furnizimi me gaz për Ukrainën. Sipas tij, Kievi ka mbledhur një borxh për rreth 3.5 miliardë dollarësh ndaj Gazpromit, që është i barabartë me furnizimin vjetor të gigantit të naftës për Poloninë. Ndërgjegjësimi i qytetarëve në lidhje me ruajtjen e trashëgiminës kulturore ka qenë në thellë të një aktiviteti të zhvilluar në qytetin e Berantit. Në kuadër të ditës ndërkombëtare kushtuar muzeumeve, kryetari i bashkisë së Berantit Fatil Nasufi apeloi qytetarët që këto pasuri kombëtare të mos përfundojnë në shitje për skrap. Në kuadër të ditës ndërkombëtare kushtuar muzeve që janë në listën e trashëgimisë kulturore të UNESCO-s, edhe në qytetin e Beratit u zhvilluan aktivitete të ndryshme. Drejtoria Kombëtare e Monumenteve të Kulturës dhe Drejtoria e Muzeve janë bërë së bashku për të sensibilizuar opinionin publik në lidhje me ruajtjen e pasurive të trashëguara. Drejtori i muzeut në Berat, Agron Polovina, në fjalën e tij u shpreh se përveç se duhet ta ruajmë këtë trashëgimi që na ka lënë të parët, më pas këto vlera duhet i prezantojmë. Antarët e UNESCO-s organizojnë aktivitete të ndryshme për të përgjegjësuar më tej opinionin publik për rolin që luajnë muzet dhe rëndësinë që ato kanë në ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Të ndërgjegjësojmë të rinjtë për rëndësinë e trashëgimisë kulturore dhe të edukojmë nëpërmjet vlerave të këtyre koleksioneve, duke i drejtuar kategorive, grupeve
e moshave të ndryshme. Ndërsa kryetari Bashkisë Berat, Fadil Nasufi, apeloi qytetarët që këto pasuri kombëtare të mos përfundojnë në shitje për skrap. Shumë qytetar këtë stend, që është një simbolik e një trashëgimie për ato që kanë ngurmulluar specialistët dhe mjeshtrat, këto i përdorin për skrap. Dhe i përgjigjen thirrjes së çdo matropaze që troket der më der dhe mbledh pasurinë në dyert e qytetarëve Beratit për të dërguar këto vlera dhe shumë të tjera për skrap. Më pas, drejtori i Drejtorisë Kombëtare të Monumenteve të Kulturës, Eugen Kallafani, prezantoi koleksionin artizanal me pajisje të vjetra, të cilat janë mbledhur ndër vite nga mjeshtrat e restaurimit në këtë qytet. Nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelizuan.al, ku mund na ndihni si gjithmonë për të rejat më të fundit. Këtu ndami bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.